Ministri i Jashtëm Nikola Dimitrov vlerëson se nëse dhe këtë vit nuk hapen negociatat për antarësim në Bashkimin Evropian, atëherë sipas tij kjo do të thotë se nuk ekziston perspektivë evropiane, pasgjithë asaj që ka arritur vendi për dy vite. Gjatë pjesëmarrjes së tij në panel diskutimin e mbajtur në Stockholm për zhvillimet në vendet e Ballkanit Perëndimor, ai tha se vendi ka arritur të kthehet në rrugën e demokracisë liberale, sundimit të së drejtës, ndjekjes së rezultateve nga vendimet kundër politikanëve dhe përmirësimit i lirisë së medjave që tregohet jo vetëm në raportin e Komisionit Evropian, por edhe në raporte të tjera ndërkombëtare. Në 2009 na than është herët, në 2010 na than është herët, gjithashtu edhe vite të tjera. Vjet na than në qershor, qershori kaloi. Nëse në tetor nuk ka vendim, nëse sërish e shtyjmë vendimin, duhet ta pranojmë se nuk ka perspektivë evropiane. Fatkeqësisht, nuk kemi alternativë tjetër, kështu që mundësitë për sukses në tetor janë optimiste dhe nuk e kemi luksin ta lëshojmë këtë mundësi, tha Nikola Dimitrov, ministër i jashtëm. Si arritje që ka arritur vendi dy vitet e fundit, ai përmendi edhe marrëveshjen e Prespës për të cilën tha se në një rajon me histori kaq të pasur, arritën që të prodhojnë pak ardhmëri. Dimitrov ka shtuar se ky proces nuk është rrugë një kahe dhe se nuk na nevojiton rrugë të shkurtra, por kur vendet tregojnë rezultate, Evropa po ashtu duhet të njejë rezultatet, sepse në të kundërtën nuk do të ketë proces.